Kreu i opozitës Lulzim Basha zhvilloi një vizit në qendrën operacionale të emergjencave civile në rajonin Friuli Venezia Giulia në Itali, ndërsa theksoi se ka rënë dakord që përvoja e tyre jashtëzakonshme të transferohet edhe në Shqipëri. Kemi rënë dakord që kjo përvojë e jashtëzakonshme në nivel botror, do të thotë, jo vetëm europian, do të shërbejë për të transferuar dhe për të trajnuar emergjencat civile shqiptare, që edhe ne të kemi një instrument të përgjigjes menjëhershme për të ardhur menjëherë në ndihmë banorëve për të organizuar pas rivonez operacionet vërtetat kërkim shpëtimit me mjete dhe personel kualifikuar për të shpëtuar jetë dhe për të kufizuar sa është e mundur dëmin në jetët njerëzore dhe në plagosjen e qytetarëve. Nëpërmjet një video selfie të publikuar, Lulzim Basha u zotua se nesër qeveria e drejtuar prej tij nuk do të gjendet e papërgatitur përpara fatkeqësive natyrore. Është zotimi im që qeveria e ardhshme mos gjendet e papërgatitur para fatkeqësive natyrore, qofshin këto tërmet apo tragjedi të tjera apo përmbytje. Lulzim Basha në Itali u takua edhe me forcat e pranishme në momentin e tërmetit të 26 nëntorit dhe të ditëve më vonë, të cilat luftuan për të nxjerrë trupat e mbetur në Rënoja.